Vizita e presidentit izraelit Isaac Herzog në Ankara është një mbëdhëmë e thënë se përpjekjeve për afrimin mes dy vendeve. Turqia të rroqi ambasadorin e saj në vitin 2018 në shenjë proteste dhe sulmeve të Izraelit në ripin e Gazës. Por Ankaraja po kërkon të normalizojë marrëdhëniet. Turqia dëshiron të kapërcejë rolin e saj rajonal, për shkak të hapave të gabuara në politikë në jashme, ka mbetur jashtë lidhjeve të aleancës në Mesdhenjën Lindor dhe në Lindjen e Mesme. Vakumi që krijoi Turqia u dha mundësi forcimi vetëm rivalve të saj rajonal. Ka patur protesta të vogla nga mbështetësit e palestinezve përpara vizitës së presidentit izraelit. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka qenë një mbështetës i fortë të çështjes palestineze. Zoti Herzog pritet të ngrejë shqetësimet izraelite se Stambolli është bërë një bazë për Hamasin për të organizuar sulme kundër tij, por analistët thonë se zyrtari izraelit do të jetë i kujdesshëm. Qëllimi është i Izraelit të përmirësoj lidhjet me Turqinë. Në thelb, Izraeli pranon rolin e rëndësishëm që Turqia ka në Lindjen e Mesme. Është një vend i madh, një fuqi e madhe. Kërcënimi kryesor i Izraelit në Lindjen e Mesme është kërcënimi iranian. Nuk i duhen të gjitha këto tensione me Turqinë. Nuk është e dobishme për të. Shqetësimi kryesor i Izraelit është programi energjisë bërthamore i Iranit dhe ndikimi në rritje iranian në rajon. Ankaraja gjithashtu e sheh këtë si problem të përbashkët. Presidenti Erdogan në të kaluarën ka shprehur shqetësimet e tij për këtë, për ndikimin iranian. Ky shqetësim vazhdon të jetë. Energjia është një fushë tjetër e bashkëpunimit. Turqia është një treg potencial për gazin natyror izraelit. Analistët thonë se Ankaraja i sheh lidhjet e mira me Izraelin si mundësi për përmirësimin e marrëdhënieve me Washingtonin. Turqia ka përfituar jashtëzakonisht shumë nga mbështetja e lobit izraelit në Kongresin Amerikan, duke patur parasysh faktin se marrëdhëniet e Turqisë me Kongresin Amerikan në veçanti janë goxha problematike. Pa dyshim që ka një përpjekje për të rindërtuar koalicionin që ndihmoi politikisht Turqinë në Kongresin Amerikan. Washingtoni ka mirëpritur përpjekjet për marrëdhënie të mira mes tyre dy vendeve. Vizita e presidentit izraelit shihet si hapi i parë. Analistët thonë se shenja e suksesit të kësaj vizite do të jetë nëse të dyja palët bien dakord për një takim të ardhshëm midis presidentit turk Erdogan dhe kryeministrit izraelit Naftali Bennett.